Leo dhe miqtë e tij janë shumë pranë zbulimit të thesarit të murgjve, por ju duhet të deshifrojnë të dhëna të reja, një pent pate dhe një pent të kuqe zogu. Nuk po arrit ta kuptoj se e kujt është kjo pende kuqe. Mbas se ka përfunduar gabimisht këtu. Sigurisht, Lorenzo. Një pend me ngjyrë të kuqe përfundoi poshtë një guri gabimisht. Shumë logjike kjo. Po mundohen të kujtoj diçka që të më ndihmoj për këtë gjë. Po sigurisht, tani më kujtohet. Kur po shikonim nga dritarja e vërytimit në manastir, unë dëgjova të njëjtën fishkëllim dhe pash një zog me pend të kuqe. Dhe tani mendoj se do të nisem për aventurë, dhe Lorenzo do të ankohet pasi ai do të shkoj për Manafera. Atëherë çfarë jemi duke pritur? Le të kthehemi më një herë në kasolle. Dhe sot që është ditë e përkryer për të mbledhur Manafera. Çfarë ju thash? Tani po i kthehem gjumit më mirë. Përzierja është pothuajse gati. Edhe shpresoj shumë që ta kesh bërë të fort. Çfarë duhet të bëj të fort? Po çfarë pyetje është kjo? Pa dyshim që është tymi i zjarrit magjik, sepse Leo arriti ta shkatërroj shumë shpejt efektin e magjisë. E rregulloj unë. Kjo supë paska një herë vërtet të tmerrshme. Kjo nuk është supë. E atëherë çfarë është? Supë me perime? Ktheu në kuzhinë, kuzhinier, shko gatua se kam punë. Ti që ke xheloze për recetat e tua. Gjithsesi ke përdorur shumë hudhër. Tani po filloj të ndihem vërtet i lodhur nga ata fëmijë. Sot duhet i kap një herë e përgjithmonë. Jam i sigurt që sot do mund t'i kapësh piratin Grigjo. Po sa herë ta kam thënë ty që nuk duhet më thrasësh më pirati Grigjo. Duhet më thrasësh pirati Zizbert. Pyes veten, pse nuk do që ti thrasësh pirati Grigjo? A do vërtet që ta dish? Po, sigurisht. Është një histori e gjatë. Do të ta them një herë tjetër. Për para një pjate me këmë të vejë të shëqëruar me kaktus të marinuar. Po e ndjej se fundi i Leos është shumë afër. E si a bën që e ndjej? E po thjeshtë ndjej, në regull? Nëse më bën edhe një këtë pyetje do të t'ilëshoj pleshtat e mi të stërvitur. Dilni dhe hidhuni sa më shumë të mundeni. E po, mendoj se duhet ju shtroj edhe pak më mirë. Asgjë, nuk mundem do ta... E po, mendoj se duhet ju shtroj edhe pak më mirë. Asgjë, nuk mundem do ta bëj më të fortë për zjerje. E dija që ti nuk do t'ja dili e mban. Gotardo, shko lajmëro piratët, duhet ta bëjmë vetë. E përse nuk i lajmëron ti? Sepse unë jam shefi. Pa të shohim, foleja e ti duhet të jeti ku këtu afër. Kemi dy orë që ecim, a nuk mund të kthehemi dot nesër, ose pas nesër, ose kur më? Ti lio bol ma të fishkëllim tani. A ju a thash që ishte diku këtu afër? E jani, të shkojmë në dritaren e vrojtimit. Sot nuk ka gabime. Shkojmë të kapim Leon, ta detyrojmë të na thotë gjithçka që di, dhe do të shkojmë të marrim thesarin. Çaq sigurisht. Do të kapim thesarin që të na tregojë se çfarë di dhe do të shkojmë të marrim Leon. Edhe pse nuk duket të tillë, e kuptuam. Shkojmë. A të kujtohet, Ilio? Aty ne gjetëm një peshk druri. Mbase nuk jemi treguar shumë të kujdesshëm dhe na ka shpëtuar ndonjë gjë. Mendoj se Tilio gjeti diçka. Sigurisht. Një moment, ndaluni. Çfarë është duke ndodhur?
Të gjopat i sa zëra, shpejt të fshihemi. Ata të razavaç mendojnë se ja hodhen. Po pra. Erit, kush i njeri? Gatuan aq keq sa do tjetë më keq për ne se sa për zëqt. Shikoni, pas ka disa gjurëm këtu dhe janë të sa pëllëna. Dikush mund këtë kaluar këtu, jo shumë ko më parë. Dhe këto mund t'jenë gjurëmët e tili ose robotit të Leos. Duhet të jetë diku këtu afër. Po tani, çfar do të bëjmë? E kam një ide, Tilio, më duhet letër dhe një fener. Po, mbase e kuptova se çfar ka në mendje. Hey, pirat të vetë! Unë ja këtu dhe... Këtu është fillim! Po, ai është pirati i tmerrshëm i egërsuar, terrori i të gjithë piratëve në botë! Kush ju a dha juve leje për të më prishur qetësinë? Do të jemi detyruar që t'ju ha! Kush është kapiteni juaj? Do të filloj me të pari! Leo, ti vërtet që je një gjeni. Si pas me, pas disa shekuish do të flitet ende për ty. Unë e di dhe të të them edhe këtë gjë. Duhet ta propozosh këtë shpike në qytet, që të gjithë të paguajnë për të parë këtë shfaqe. Po mjaft tani. Nuk mendoj se mund të interesojnë dikujt këto lëvizje të projektuara nga unë. Kur mos thuaj kur, Leo? E, jani, tek shtëpia në pem. Jo, nuk mund ta besoj. Leo arriti që t'i friksoj vërtet piratët. Tani do të shpik vërtet në një gjë të frikshme për të ndaluar Leon. Shikoje me vëmendje. Në këtë pjesën këtu mungojnë gjemba, por ama nuk janë të thyer. Janë të shkullur qëllimisht. Po këtë gjeti vetëm unë! Murgji do kënë dashur të na tregojnë drurin nga i cili janë bërë gjëmbat që mungojnë. Lorenzo, ti qënë ke gjeni? E mba se, pas disa shekuish do të flasin edhe për mua. Ma dë gjo pak, gjeni, mund të më thuash se me çfarë lloj druri janë bërë gjëmbat? Me siguri nga druri pemës e ullirit dhe jam i bindur se bëhet fjalë për ullirin e zi. Nëse ti ke të drejtë, është më mirë të kthehemi në manastir. Mendoj se në kopshtin e ti do të gjejmë përgjigjen. Bobo, pirati i egërsuar ka për të ardhur drejt nesh. Nuk dua të dëgjoj më. Edhe piratët e friksuar kishim mangut. Shkojmë të kërkojmë Leon. Brandi, e jani me mua edhe Gotardon. Po ku jemi duke shkuar, urdalë është pirati e gërthuar. Qetësi! Këtu është pa mundur që të gjejmë diçka. Ke shumë të drejtë, Leo. Është njësoj si kur të kërkosh gjilpërën në kashtë. Nuk ka gjurmë të pemës e ullirit që po kërkojmë. A është diçka në rregull? Po, thjesht u pengova tek ajo rënja e pemës atje. Po kjo është rënja e ullirit të zi. Dhe këtu mbrapa është pema që po kërkojmë. Jepini pra, le të kaloj murin. Po ju pres! A mund të më japësh një dorë? Po përse nuk hym nga Joan? Gjithmonë ankohesh, Lorenzo. Ju a thash që do t'i gjeja unë ata. Atëherë shkojmë që t'i kapim. Ndalo atë, po nuk e shikon që Leo është duke bërë punën tonë. Kur ai të ketë mbaruar kërkimin e ti, ne do ndërhymë. Për momentin duhet të rrim të fshehur.
Unë nuk po gjendë një gjë të çuditshme. Po ti, Gjokonda? As gjë prej gjëje edhe unë. Po ti, Lorenzo? As unë nuk po gjej gjë, përveç se një guri të ngjyrosur. Mos the një guri ngjyrosur? Po, pikërisht këtu, pas pemës ullirit, është një guri ngjyrosur. Është ngjyrë blu, ndryshe nga të tjerët. Pa të shohim. Mbase është një dhënë. Shpresoj që jo, po kaloja shumë mirë këtu duke pushuar. Pa prit pak. Një urith? Ja, pra, edhe urithët kishim mangët në tani. E dëgjove? Një urith. Dhe kjo do të thot? Do të thot që do të shkojmë poshtë në tokë. Edhe misteri ja ku zgjidh, por këtë gjë unë kam për t'ua thënë më vonë juve. Këtu dikush edhe mund të na dëgjoj, shkojmë. Të dëgjuan, le të fshihemi. E dija unë, e dija këta! E çfarë di e ti, Laura? E dija që ju do të prishnit gjithçka. Leo do të na çonte tek Thesari, edhe tani do të na duhet të presim vetëm për fajin tuaj. Të kthehemi nani, kam nevojë për Plinian edhe magjinë e saj tani. Mirë, po tani çfarë do të bëjmë? Po ti a nuk e zgjidhe misterin? Unë e thash vetëm që ta besonte Laura. Në të vërtetë, kësaj herë nuk ja kam fare idenë se çfarë duhet të bëjmë. Shkojmë të pushojmë. Nesër në mëngjes fillon përsëri kërkimi i Thesarit.